U ftua në Bruksel për një takim multilateral mes Kosovës dhe Serbisë me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian. Refuzimi i presidentit serb Aleksandar Vučić që të takohet me homologun e tij kosovar Hashim Thaçi bëri që takimet e së premtes në Bruksel të jenë bilaterale mes tyre dhe BE-s. Pas takimeve, presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka thënë se refuzon ndarjen e Kosovës dhe shkëmbimin e territoreve. Sipas Thaçit, ajo çka duhet të bëhet është demarkimi i kufirit me Serbinë. Nga Brukseli, presidenti ka ftuar partitë politike për dialog, mirëkuptim dhe siç tha ai, një çasje të përbashkët karshi dialogut me Serbinë. Do të përmbyllet korrigjimi i kufive, do thotë limitimi apo demarkimi i kufirit për 430 kilometrash me Serbin në mënyrë që të njihen të dy vendet tona. Asë shka kërko Serbia, unë nuk jam nga ta që pretendoj të di. Presidenti tha që foli me njëherë pas takimit me shefen e politikës e jashtme të Bashkimit Evropian Frederika Mogherini. Sa i përket refuzimit të presidentit serb Aleksandar Vučić të takohet me palën kosovare, tha që thot se nuk vlerëson se ka ndodhë bojkot nga ana e homologut të ti serb. Kemi konstatuar se dalimet jenë shumë të thella dhe jemi në pozicione shumë të largëta, për këtë arsye ka mbetur që të punohet në substancën e angazhimeve dhe ideve tona në mënyrë që të kemi një rrethon në ditët e ardhshme. Ai shtoi se vështirësitë për arritjen e marrëveshjes vetëse po rriten, me që mos pajtimet veç po thellohen. Gjërat po bëhen edhe më të vështira, për arsye se mos pajtimet po thellohen dhe dallimet po shfaqen, edhe pse sot kemi diskutuar vetëm përmes zonjës Mogherini, kuptohet dhe ato shfaqje të dallimeve të mëdha kanë ndikuar që të jemi në këtë fazë të reflektimit për vazhdimin e mbetutjeshëm. Ndërsa për vizitën e presidentit serb të paralajmëruar se mund të bëhet në fundjavë, Thaçi tha se respektojnë vizitën e secilit, por nuk lejojnë cenimin e sovranitetit. Ne respektojmë secilin, nuk dëshirojmë ta poshtrojmë askë, por nuk lejojmë cenimin e sovranitetit të Republikës së Kosovës. Zyrtarët serb, duke përfshirë presidentin Vučić, kanë vizituar Kosovën edhe më herët me lejen e institucioneve të Republikës së Kosovës. E kemi dhënë lejen edhe për vizitën gjatë vikendit. E presidenti i Kosovës Hashim Thaçi, para se të hynte në takimin që mendohej të ishte me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić dhe shefën e politikës së jashtme të Bashkimit Evropian Federika Mogherini, kishte deklaruar se ky dialog do të ketë kuptim vetëm kur do të ndodhë njohja reciproke mes Kosovës dhe Serbisë dhe antarësimi i Kosovës në OKB.